Të dashur miq të Fax News, teleshikues, të mi të dashur, ja ku erdhi e shtuna përsëri, edhe afër meje ka ardhur edhe personazhi i kësaj të shtune që me thënë të vërtetën është shumë special. Unë do ta quaj fenomen i artit shqiptar, i muzikës popullore shqiptare. Duke qenë një simbol i tredhave që e kanë lindur, ajo është kthyer në simbol ndërkohë dhe në fakt për të gjithë shqiptarët. Nga jugu në veri, nga perëndimi në lindje, atë e njohin të gjithë, e duan të gjithë. Ajo bën të gjithë kërcejnë, pa dallim krahine. Ajo bën të gjithë buzëqeshin, i bën të gjithë gëzuar, do thosha të lumtur madje. Dhe ndonjëherë më duket sikur kjo artiste ka dalë nga eposi shqiptar për të përshkruar, për të perifrazuar melodin e këtij vendi. Unë fakt mund flas shumë për të, e dua shumë, por ka ardhur ajo të flasë me mua. Kështu që dhe për ju, sigurisht, unë do t'ja lë fjallën të madhe Fatmira Breçani. Shumë faleminderit dhe jam shumë me faqë që jam sot për balë teje. Faleminderit. Dhe faleminderit shumë jam për ftesën. Jam shumë me faqë që ke ardhur. Kam dash gjithmonë të kem këtu, por më në fund t'i erdhe. Shumë faleminderit. Unë jam me faqë që ti e njeri mërkullueshëm, je këngëtare që t'kam adhuru gjithmonë dhe tani po drejton një emision që unë tamam fol me mua. Do flasim sot pak, apo jo? Po pa tjetër. Do më thuash një dy gjëra. Për Fatmira Breçanin. Për Fatmira. Për Fatmira duhet një roman me tregu se gjithë këto vite karrierë. Tani, ku në nisi, ku bitisi, dhe më thanë kam të në qëtë. Këtë fenomeni që e të Fatmira Breçani, se pëti e shumë e jarëzakonshme për shqiptarët, Fatmira. Shumë faleminderit. Ti, duke qënë ti, e harron, ose e anashkallon, ose duket një pjesë e zakonshme e jetës tënde. Po për gjithë ne, që të kemi digjuar gjithmonë, që kërcejme ty në dasma, fejesta, ditë lindje, ti je ky fenomen. Ishte rastësi, apo ishte ëndër e Fatmirës vogël, apo adoleshente, fenomeni ytë? Unë faktikisht, kjo është edhe pak me të trashguar, sepse të partë mi prind, kanë pas shumë prirje në rrugën e muzikës, por që atër ka qenë ndryshe mentaliteti edhe me vazhdu edhe mundësia ka qenë ndryshe, dhe unë kam thënë që fëmi. Kënoja në përshpi, kënoja ku qëlloja, se kisha, se s'kisha, këngën e vazhdojsh, dhe më thënë. Pa, ndjehesha shumë e gëzume, shumë e knaqër. Më kanë zbulu në një dasë më fshatin aty ku jetojsha. Pastaj më kanë thira vash a vash, her me dashi, her pa dashi, her me sakrifisë madhe kam dalë në skenë. Se the pa dashje? Se me dashje dhjet, pa dashje për arsyet se nuk donin prindrit, apo se nuk dohet ti ndo njëherë? Po tani mentaliteti, unë e kam theksu disa herë këte, mentaliteti ka qenë dryshe atër në kohen që kam kënohen, edhe nuk kishin shumë qef, më thanë. Pra ti stepesh, apo jo, ti të rriqesh. Po, normal dhe une se ishte gjithkun ishte pak opinioni për artistat. Vazhdon tjetë dhe sot pak, po atër ka qenë shumë. Tani duan gjithë bënë artist ndërkohë. Po, donë dhe janë bënë artistat dhe që s'kan as lidhje, dhe më thanë. Që s'ka më opinion, mendoj, opinioni është vetëm i mirë për desa gjithë rendin. Me ta thanë realitetin është me të lindur, une them që është me të lindur, dhe më thanë, artist lind dhe nuk bash për mendimin tim. Tani gjithë kanë fillu me kënu, gjithë kanë dëshirë, se sa rrinë është tjetër gjajo, po vazhdojnë gjithë letë kënojnë, gëzojnë. Gjithë mirë është apo ja? Teqen sa të mundën me jetë. Po kush është e i pari nga prindit në fakt që vërtet në bështeti, se sigurisht që ka qenë e vështirë, sigurisht që edhe në Bajramsur nuk ka qenë ka qenë letë, mendoj, apo ja? S'ka qenë e letë fare, me thanë realitetin, po atëherë pushtetarë që ishin, dhe me thanë, në une kisha dy vlezën punë. Punë shteti dhe me thanë, po punë me gjëllëgjit, po po, ishin mardhane punë me shtetin, dhe atyre ju ban një farë presione, dhe me thanë, regjimi atëhershëm, dhe u detyruen, deshën e zeshën e detyruen pak, pas taj, kam vazhdu pa probleme. Pra të deshën pa tjetër, apo jo Fatmira? Me pa tjetër më dënen, për festivalet e Gjirokastër, dhe me thanë me përfaqësu tropojen. Dhe me thanë ti që e vogël ke pas një zë magjik, unë e me bindur për këtë.
Une kështu kam lejen se kam përpunu kur zanin tim edhe vazhdoj ta kem kështu edhe në këtë moshë që jam. Ndjehem shumë mirë me zanin, ndjehem shumë mirë me nga që jam e kënaqur me publikun, unë s'pëdit ndalun. Në botë artistët vdesin në skenë. Kështu është. Në botë ti nuk ke moshë në art. Në Shqipëri ndërkohë në kohën e regjimit artistët kishin moshë, dilin në pension. Po. E mban mend besoj. Po. Pra ti ke fatin të jetosh një kohë demokracie për fat mirë. Që ti do jesh në skenë deri ditën e fundit. Unë nuk do dal në pension. Ti s'ke për të dalë jo, në pension. Pak më parë firmosa ca letra këtu dhe... si the? Që janë këtë firma, unë e thash që firma e dadës nuk hidhet pa moneda. Pa u paguar. Pa u pagis, jo, pa u pagu nuk hidhet firma ime. Dhe në momentin që e the këtë gjithë thash, e ke thënë kaq bukur thash, se të tregon dhe jetet dhe personalitet. Po, prandaj ta citova, se jo për në gjanë. Ama ndërkohë ti mendove që shqiptarët gjithmonë i paragjykojnë këtë shpreje. Dukesh si lekiste, the ti. E mendova, po unë e bona për shaka me thënë drejtën, por gjithsesi për fitim ishte firma. Sepse ja kemi bë punën dhe... Dhe gjithçka? Po, gjithçka duhet me marrë vlerësimin që i takon. Ky është përsëri një mentalitet komuniste, di? Që duhet i bësh gjërat gratis, duhet i bësh gjërat për moral. Po. Sa atëre bëheshin për moral gjërat, s'paguheshin. Ja. Kurse bota e kapitalizmi nuk e njeh këtë gjë, që të shkojë Fatmira Breçani diku për asgjë. Ja. A mund të ndodhi? Jo. Për asgjë. Jo. Po. S'ndodh asgjë kundin fakt kjo. Në asnjë vend të botës përveç se në Shqipëri. Në Shqipëri mund të ta kërkojnë këtë gjë. E kërkojnë, po herë e bajmë, herë se bajmë, herë... Detyrohesh për sëria, akoma dhe sot për misi dhe për... Gjithë shysh ke, dikun ke detyrim, dikun s'ke, dikun... Jam kjo, jam ajo, kam të lidhje, kam atë lidhje, kam të njësi, jam Rovena, jam Fatmira, detyrohesh gjithë se si me banin shenë. Të bësh ndere, pa. Tani, kur ishte dalja jote e parë në skenën e madhe, më thuaj? Une me vite, nuk kam banë, shumë manda. Problem me vitet, i më shë që i manë si kompjuter. Po mosha jo të atër, sa ki që në ti? Mosha ime ka qenë dikun 16 vjeqe, kur kam dalë në skenë, para publiku, dhe më thanë. E mbanë mund qarë koncerti ka qenë? E mbanë mund të kujtojë? Po, e mbanë mund, ka qenë në atë ko, u bënë të një fest shumë e madhe, që është festa lokale në Tropoj, dhe para feste jepshin gjithë fshatrat kush po fitën çmimin e parë. Unë kam shku me fshatin tim dhe sinqerisht kemi pas fitu. Aty jam prezentu dhe pastaj këtë qytetit, shpia kulturës, nuk janë da dirësa më kanë marrë dhe aktivitet. Pra ti shkoje... Shkova me fshatin dhe kalova dirë qytet. Apo ja, fillohet jetosh pasaj në Bajramsur? U shkëputen? Jo, nuk jam shkëput, për arsye se unë fshati ku kam linë, unë 10 minuta me kam dhe nuk e kam... Po. Ishe shumë afer. Edhe timin, vajzëris edhe të burit, 10 minuta e kemi fshatin nga qyteti. Nga Bajramsuri, nga qendra, apo jo? Po, nga qendra. Klima jashtë zakonshme, besoj. Klima, le në mos pyet, unë vdes me shku atje. Mendon që zëri jot është edhe... Tane... Pjesë, ose pjesë e natyrshme e kësaj, e natyrës tropojës. Them se... Një gjanë pak. Po, them se përshtatët pak me klimen atje, dhe unë sinqerisht kur shkojnë tropoj, i them edhe familjes time, i them që nuk e di, po unë si kur e ndjej frymarrjen komplet diçka ma e lirshme, ma mirë, dhe ditë të pushime që jam, unë kam shumë qef veshën tropoj me shku. Pra shkojnë shpesh? Shkoj, edhe për qef, shkoj edhe për pun, kur kam pun në Tropoj, po në Kosovë kam ma shumë. Pra në Gjakov, apo dhe më gjërë? Kretë Kosovë, në kam. Në kretë Kosovë, në? Dhe në Macedoni, po. Dhe në Shqiptarë të Macedonis, ku do, apo jo? Gjithë kun, po ma shumë Kosovë. Je lodhë në iherë? Ke thënë në iherë, o zotë bolë? Vetë, jo. Asë iherë. Asë njërë. Vetë më vapa më lodhë, vapa më banë më dërzu. Vapën e urrej. Pra tani në verës, ti e paske pak probleme, po jo? E kam pak problem, po shqyrë këto kondicionerë, të haqë se përna ftofin, moset ftofin, më nësë jam ftof dhe tashi dhe po i përdorim. Mbaj më njërë këtë piru i të ftot, diku dhe, diku shta që të të smurë e zërën, ti the mua u i ftot më bërna zjo. Jo, une sinqerisht pi u i me akull dhe ha akullin.
e ha akullin shumë edhe ujtë pa qenë me akull se pikur. Pra ujtë e bjeshkës ju së të bëjnë asgjë, vetëm të përmërsojnë. Fare. Në siguri e kam sekretin. Nuk e problem korda është një njërë? Jo, asiherë, asiherë. Kur fitove trofeun e parë të madhë, kombëtarë, këtë e mbanë mund? Unë kam marrë çmime her pas here. Kur kemi qenë Zvicër për herë të parë me Shtëpinë e Kulturës Tropoj, jemi vlerësu me çmimin më të mirë që ka qenë një farë konkurimi atër në Zvicër dhe kemi marrë ne. Dhe me thonë, unë si këngëtare dhe grupi Valleve Tropojës kemi marrë çmim të parë. Apo ja? Po, pas taj, në festivalin e Gjirokastrës, jam vlerësu e festivalistja me e mirë e festivalit. Që në moshtë rejtësa? Ka marrë çmim parë. Jo, kam pas dy fëmijë kur jam vlerësu. Kam marrë çmime her pas here, po në festival e Gjirokastrës kam pas djalin 2 muajsh, dhe vajzën e kam pas 1 vjeç e sa, dhe kur kam baru dhe me thani jam, kanë thirë, më kanë thanë fatë mira, se unë me hikë sa ma para për punën e fëmive. Sigurisht. Më kanë thanë që fatë mira je du të vishë të marrës çmimin se ti je vlerësu festivalistja ma e mirë. Me cilën këngë, më banë mund? Kam qenë me një këngë që ka pas banë tekstin Hamit Alia dhe muziken e ka bënë Skender Dërshlani. Pra ka qenë këngë e kompozuar? Ka qenë, po, këngë e kompozuar, ka qenë Rushe Regjen, kush ama ka pa. Ka qenë një këngë shumë e mirë edhe vazhden tjetë, jo. A një Rushe Regjen, kush ama ka pa, dikush të të në Londër, dikush në Kanada. Në New York e dilë, në Valbon e Hane, a një Rushe Regja, zdo ti qka më bane. Ku shkove, qa u bane, ku hike. A pra është këngë viteve demokracisë kjo këngë, po? Po. Pra, Gjirokastër, në qëfar vitesh ka qënë akoma diktaturë, kur ti ke marrë pjesë në Gjirokastër? Qëfar vitesh kanë qënë? Tani ti me vite më së mpytë, Rovena, edhe njëherë më së mpytë, po, se unë me vite kam shumë problem, se unë festivalet Gjirokastrës kam qenë disa herë me rrë. Për herë të pare, mund vitin e pare kur ke marrë pjesë, dhe sa ke qënë 16-17? Si se mbaj, jo, kam qenë, nështaj kam qenë 18-18. 18-18. Pra, ajo ka qenë festivalet i pare? Po. Konkurimi i pare? Kemi shku, po, kanë qenë gjithë udheqja, aty e janë qënë kam gjithë, se kam këndu gjithmonë kangë, alegrë, ritmike, kam këndu që... Cila këngë ka qenë e pare, e mbaj mund? Ka qenë për Gjirokastrë një këngë, më duket, po tani nuk i kënojmë ato. Nuk i kënojmë, jo. Ka qenë ato i kënojmë në qithë atë. Nuk e majmë, anë sinqerisht me kanë, po ka qenë Allegro. Unë i kam shoqëru Valle të Tropojës gjithmonë me këngë, dhe u bëjke një larmije të mërshme aty me u kënojshë, u qëshën gjithë kalaja në kam ishim. Po, dhe ishim me robat bukra komtare që binin në sytë, larmishme. Une me atë zanin pjeskam, valtaret e bukra, të bukra të dheu, gjata të bukra, valtaret bukra. Dhe më dhe një silni tilaritet në Gjirokastrë, kështë ti që vëndet të apara. Kretë kalaja në kam. Normalisht vëta fitonit gjithmonë jo, me këta alegri që silnit, silnit shumë alegri. Kemi dalë shumë një gjithmonë. Gjithmonë kështë e shoqëruar me valtar në këngët e tua? Po, jo, kam kënu solo unë, po... E di, po, gjithmonë të shëgjëroni në Valtar e Tropojës, gjithmonë? Kam kënu në këngë që i kanë kësy ato, që i kanë kësy grupi Valëve, i kam kënu. Kush është kënga më e sukseshme, me ndonë ti, që ti këndonë, dhe që po nuk e kërceve, vdekshë. Valën e Tropojës që e kësejnë dhe Vlora dhe gjithë. E, ajo, tani, ajo është... Ate, dhe më thane, ajo është që gjithë e kërcejnë, e kam pas gjithmonë dhe e kam rrisil her pas here me lafet ndryshme, me fjallë, po, vetëm për me u pëlqy, dhe më thanë sa ma shumë.
pse ka ndryshuar teksti i Vallës Tropojës? Pse ke tentu gjithmonë të sjellësh diçka të re? Për arsye të kohëve, për hir të mysafirëve, për hir të mysafirëve vet tani jemi bën profesionista dhe tekste. Me çfarë thua, ëh? Pra jo, për kjo për shefin. Për hir të mysafirëve me un kam një komunikim shumë të mirë me spektatorin. Dhe ndjehem aq e privilegjuar dhe aq mirë, sepse mund gjithkund ku shkojnë klabe, në për këto londret, në për koncerte, mund gjithë rininja... Të dunë shumë. Gjithë rininja i kam aty dhe unë, kur i shof rininjë, ndjehem shumë mirë, ka qenë dikur në tropoj një plak e mori një vajzë të rejë, ka qenë plak me zajë dhe i thanë, a mundem me të regu? Po, pa tjetër. I thanë, po ti si ka mundësi që more ka shtre gocën, se goca shumë e re për ty, ti moshë shumë, thuj me tha. Me gjithë tha, unë t'u pa vajzën e re, tha, urinova. Ajo t'u pa mu u plak dhe shkum të dy ka hazime. Edhe tani unë porinohem, duke vetja se porinohem t'u pa rinin që vinë gjithë punë. Jo vetëm që e shikon, po dhe që e di që të duan. E di që më tunë se kërcejnë, e këndojnë, kanë të mija gjitha fjallë për fjallë me mu. Dhe ndihem shumë e lumë tërë. Po kur tha vëndë emrin Dada? Si ishte ka historia, si të qujtë në Dada? Shiko, tani Krahina e Kuksit, fjallën Dada e qujnë motrën e madhe dhe respektojnë shumë. Pa, pa. Filimisht, djemë të Kuksit më kanë thirë Dada. Pasaj më kanë thirë Tropoja, pasaj kresh Shqipëria, kresh Shqiptaria, më thrasin Dada sot. Jam Dada Shqiptarve. Po, pra ndhe po them, të pëlqen, të rrit mirë kërë? Më pëlqen shumë kërë më thrasin. Si motra e madhe, do më thënë. Po, dhe më tha, bile më thanë, disa më kanë thanë, se nuk e kuptojnë, do më thanë, fatmija ti, a duket vetja e plaku në që të thrasin Dada, me gjithë thashë, në vitet i kam, edhe dë shkojnë, ishala plak, na i thashë. Kjo është turimi maj mirë për njerëzit. Sigurisht, por une ndjehem shumë mirë kërë më thrasin, sinqerisht. Më pëlqen shumë. E quj si një vlerësim shumë të madhë. Unë mendoj që kërë të thrasin Dadë, të regojnë shumë dashuri për të. Shumë, shumë. Përveç të që të pëlqenjë, përveç që të dëgjojnë këngët e tua dhe që nuk ngopen me këngët e tua, i duke është sikur je njeri u i tyre. Sikur njeri i familjes, se cilit për i tyre, dhe më thanë, unë prandaj e vlerësoj shumë. Dhe ndihem shumë mirë. A mund të imaginoj jetën të ndë pa këngën ti? Jo, asiherë. Zëtë mos më abon, mos më mujtë me këndu. Jo, them si mund të ishte Fatmira Breçani një moment tjetër pa këngën. Jo, une kam thënë, tani them nëjherë lodhna, po që më u lodhë më mërzit kam, kësë një ditë do lam këngën se zbanë, se të lena jo. Por unë mërzin në është thamat madhe në atëherë do e kam, se stresohem, mërzitën, e thëm, mërzitëna. Por që do mësohem me faktin se një ditë do lam këngën, një ditë edhe do vdesim, një vinë radhë gjithë gjonat. Mendoj që naturalisht i ke një zësh të jeshtë zakonë shumë të fuqishëm, që nuk do të të lej shpejt, dhe unë, ndërkoj që sho njërës të plakur në përbot, po të përmënd Marinelin, për shumë, që vazhdo në këndonë dhe është mbi 80, mendoj që ka shumë artistë që kanë fatin të vdesin duke kënduar, ka shumë. Pra nuk i lë publiku, të ikin nga skena. Nuk i lën publiku dhe kur ke zan është një anë e mirë. Sigurisht, për ndaj thash. Tani edhe po suqova në kame me kërcy me këno, ullë në karrike do e kënoj të lakë për njëzit. Po pa tjetër, pa tjetër. Dhe me ndonë se është gjë shumë e bukur të të duan fillimisht për zërin, sëpse sot ndonë që njërzit duan edhe për show-un që bëjnë, për performansat që bëjnë. Pra, shumë artist janë paket. Pra nuk janë. Kurse ty të duan fillimisht për këtë njëherë. Unë e vlerësoj shumë edhe prandaj unë e kam shumë vullnet për punën dhe s'ndale ma si herë. Ndihem shumë mirë. Pra ti je zëri. Fatmira Breçani baraz me zëri. Po, po me zanin. Zanin karakterizën. Sa e bukur është. Zanin karakterizën edhe komunikimi me njerëzit. Unë kam shumë qef me komuniku shumë mirë me njerëzit. Sa shpesh lëviz? Sa dush. Kur s'pushoj. Kur nuk pushoj, bile familja nga njëherë dhe bojlafe me burrin, me fmit, mos shko ka shumë, po them, haj,
kur shkojnë shtëpi u lodha, pse u lodha, pse shkove, më thonë. Po shkova atë. Pra nuk janë dakord që punosh kaq shumë apo jo? Jo, nuk janë. Jo, evente. Nuk janë dakord. Por ke për shembull edhe raste që ti ke detyrim më shku. Mhm. Pse do thosh ti? Një djalë nga Anglia ka ardhur tre herë ka ndru datën e dasmës, vetëm më pas mund dasem. Vërtet, ë? Për Zotin, edhe kam qenë në drekë zonën e Edhe i kam thënë me ditë se vdes aty jam të ardhë dhe i kam shku dhe ndarë ka ti. Pra ke bërë një dasëm në drek dhe po, një dasëm... Po kam bërë me dhjetra herë unë nga dy dasëma në ditë. Vërtet? Po, po. Por do me thënë, jam të ju të regu si rasë... Jo, po janë... Po, po kjo është të flasësh me ty, të të regu gjyra që të bënë. Ashtë si rasë si këj djali, tre herë ka ndru datën dhe sa ka ra një datë që unë kam mujtë me shku. Është kryu kjo dasma, po jo? Kjo gjë është kryurë të idealit. Dhe me dasma, me dhjetra heri, kom po nga dy dasma në ditë. 14 orë dasë, me kemi pasë si kur kafen që e pim në gjesë. Ti fle dhe unë që ditëm? Jo, une jam shumë mirë me zanin, edhe gjithmonë jetën ti me kam gënu live, edhe prapë mbahem. E shumë vetën që nuk lodhem shumë. Kam nevoj me ra pak e në pershe. Më thëtëm shë që jetu i marë sa kile në kurriz gjithë dit. Gjithë dit që lëvizi ke 10 kile në kurriz. Ato që nuk duhet i kishe, le të teme. Ato që s'du t'i kishe. Shë që kam nevoj dhe pak, pos a shumë shtirë më heq kile të mija. Pse, thua këto, Fatmira? Gjithë grua? Mosha, tani une, duke me qenë re, treja t'hypin shpetin pesh, zbresin kolaj, nuk hiqet. Palestrë zbajdot, me hecë, po s'kam kohë dhe nuk mund e me hecë. Ti lodhe shumë, palestrë është një pjesë e rëndësishme, po që do dhe o kohë në saj. Ti ke shumë punë në saj, po dhe s'kam dhe forë, zdo në punë palestrë, kështë që... Rri pak të pesha dhe tek paraqitja se më pëlqen kjo pjesë e bisedës, po dhe shkëputemi për pak publicitet, edhe nisi me njëherë pjesën e dytë në Fatmira Breçanin.